Rikthehen shpërthimet në veri të Kosovës, kësa herë ngjarja u regjistrua në hyrje të stacionit të policisë në komunën e banuar me shumicë serbe në Leposavić. Policia e Kosovës në rajonin e Mitrovicës njoftoi se mbrëmjen e së martës ndodhi një shpërthim i fuqishëm dhe sipas zëdhënësit Besim Hoti, mjeti shpërthyes, dyshohet të ketë qenë një granadore. Janë dëmtuar dritaret e ndërtesës dhe një automjet privat i një zyrtari të policisë, por nuk ka viktima, deklaroi Hoti. Për incidentin kanë nisur hetimet. Besohet se mjeti shpërthyes është hedhur nga një makinë lëvizje dhe nga persona të panjohur. Motivet e sulmit nuk janë bërë ende të ditura, që nga fillimi i këtij viti më shumë se 20 shpërthime kanë ndodhur në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe, ku nuk njihen dhe nuk pranohen institucionet e Prishtinës, por ky është rasti i parë që sulmohet një stacion policor, ndonse sulmet ndaj punonjësve të policisë nuk kanë munguar.